Policia është duke zgjëruar perimetrin e hetimeve për të zbuluar nga vin alarmet e rejshme për bomba. Së shpejti pritën rezultate nga hetimi në Dëlqev, ndërsa kam baruar hetimi në Kavadar. Motivi i gjithë alarmeve të rejshme, si pas Ministri të Brendshëm Oliver Spasovski, është ndërlikimi interesave geostrategike. Pa fërcimin e kapaciteteve dhe pashkëpunimin mes institucioneve, lufta sulmeve hibride, si pas Spasovskit, nuk do të ketë rezultat. Nga talë por sigur, veprimtarnia zbuluese pozjerojt, por kërcenimet hibridit të cilat vindë dhe konsiderojmë se janë qëllime për të komplikuar interesat tonë geostrategjik, për këtë të gjithë duhet të veprojmë dhe japim për gjesi. Kjo të rëgonë se sa është me rëndësi në kapaciteteve materiale teknike, por edhe njërzore në të gjitha institucionet, me qëllim parandalimin e surmeve të artëshme hibride. Nuk ka një institucion të vetëm ose një ekspert kompetent për gjithë shka në shtetë që do të ndalë këto sulme. Pa tjetër, duhet qdo institucion të ndërtoj kapacitete dhe të përforcoj kapacitetet aktuale, tha Oliver Spasovski, minister i brendshëm. Qeveria ka formuar ekip operativ në të cilin janë përfshirë Byroja Sigurisë Publike, ASK-ja, Agencia e Zbulimit dhe Agencia e Komunikimeve Elektronike, me qëllim shkëmbimin e informacioneve në bazë ditore. Deri tani, alarmet për bomba nuk kanë një adres konkrete nga ku burojnë, dërsa atsak i bombave të reshme janë shkollat, qerdet, qëndra trektare, hotelet dhe së fundi aeroporti. Vlerësimi për gjithë shumë i këshilit për koordinimin e shërbimeve të sigurisë, është e gjendja e sigurisë është stabile dhe nuk eksiston kërcenim real konkret.